Abedino Ruqi për të cilin Alma Kaci në gjyka dhe prokurori ka thënë se ka marrë video në seksuale në zyrën e kryetarit të bashkis, ka më huar përfshirjen. Për mes një postimi në Facebook, aje konsideron në gjarjeton e vërishme e që një los e vetë kuksin. Nuk jam i përfshirë me mega skandalin Alma Gjitsi, sepse nuk është në tabanin tim personale as të familjes time të meremi me gjërat të tila të neveriqme. Ju jeni vetë dëshmitar se me skandalet të tila dhe me një losin e kukësianëve janë marrë ish krytari bashkis Gjitsi, ish në, në krytari dhe ish prefekti bashkis kukës Ganit Gjana. Madja i shtonë se nuk ka asë bashkëpunim me Sali Berishën, kura ljudohet se ka qënë opozita që ka shpërndar videon, ku alma ka që kryen mardhënje seksuale me Safet Gjitsin. Media gjithashtu janë munduar të përzien emrin tim me Sali Berishën. Deklaroj me përgjithsi se nuk kam pasur kur asë një loj kontakti me Sali Berishën. Për kundrazi, Sali Berisha gjatë aktiviteti tim që kam ushtruar si zyrtari i shtetit, më ka shkarkuar tre her nga puna dhe jam këtyrë në dëtyrë përsëri në përmjet kushtetuese. Parimi im kryesor, orse unë gjithmonë kam besuar të drejtësia dhe besoj gjithmonë të drejtësia. Video e mardhënje seksuale u publikua vetëm pak dit pas i sa u zjodhë për një mandat të dytë në kryet të bashkes, pas kësa ndajti u mor masa në arrest me burg, ndërsa ka kërkuar gjukim të shkurtuar.